get your ass out here. I want your blood, Roman. Jak to vidí ten písem Tomíra, to je Brock Lesnar kund Roman Reigns. Jo, písek to ještě na Madison Square Garden, kur Roman Reigns jury a dhe goditi Brock Lesnar in dhe gjakosi për hesht të par. Mërë me hyrin e Roman Reignsit, Brock Lesnar i mori situatën në kontrol dhe i goditi të trej bashkë me dhe Usos. Mirë po, rreth afër fundit, Brock Lesnar ishte duke shkuar tek Paul Heyman, i cili është gati për ta goditur me karike. Atëherë, siç e shohim edhe në fotot, atëherë Roman Reigns ka përfituar nga rasti dhe ka goditur ai me karike Brock Lesnar. Dhe kjo është në këto janë disa nga fotot modifikuara që i kanë bërë unë. Kjo është foto reale e Madison Square. Këtu është këtë pjesë është në SmackDown tani në mars kur Brock Lesnar i ka goditur Roman Reigns makinën e tij ka prishur dhe pastaj është munduar t'i kapte. Ndërsa këto pjesë këtu janë në SummerSlam 2017 po më kujtohet kundër Brock Lesnarit dhe Roman Reigns për titullin kampionit universal. Këtë video janë vetëm pjesët më të mira. Këtu ishte bashkë me Samoa Joe dhe Braun Strowman, 4 persona për të vetëm në RIP. Kjo pjesë kur Roman Reigns e ka goditur Brock Lesnar me Superman Punch, me SummerSlam, edhe një tjetër spear këtu, të dy herë kur është munduar. Pasi nuk ishte zgjidhje ti tregove, e ka goditur shumë herë, ka bërë fejsën në vizir më të fortë rreth 5-6 herë dhe ai nuk u dorëzua. Dhe vetëm jam në dorezat e ka goditur me Brooks në si që ka goditur dhe Randy Orton dhe Gjakosi këtu ja. Të pesë si për të fundur të ne fitoj. Dërsa këto pjesët këtu janë në Hell in a Cell, në Stel Chagi match. Kjo është në Royal Rumble, Stel Chagi match. Brock Lesnar kundër Roman Reigns. Edhe këtu ka fituar Brock Lesnar. Mirë po, aji që ka goditur herën e fundit ka qenë Roman Reigns. Si që shonë këtu janë, Roman Reigns e ka goditur Brock Lesnarin edhe ka prishur telin e kapazit. Ndërsa Brock Lesnar i ka zënë pari për dhe dhe ka fituar. Kjo është në Fastlane 2016, Brock Lesnar kundër Roman Reigns dhe Daniel Bryan. Ja, Dean Ambrose. Një spirë shumë i fortë këtu janë. Dhe një tjetër për plasje që i kam bërë Brock Lesnarit në të dyherë në tavolina që i kam prishur dhe këtu është një hedhje shumë e fortë Brock Lesnarit që i kam prishur të dy. Shoulder.